brenda aktiviteteve të planifikuara të sektorit të punëve të brendshme të TOF për rend dhe siguri më të madhe në trafikun rrugor, dhjën nga ura 8 i mëngjesit deri në urën 4 mbëdhjet, është të zhvilluar aksion kontrolues që në fokus ka pasur për parsin e kalimit. Me këtë rast janë zbuluar dhe sankcionuar një mbëdhjet shkelje, nëndë nga të cilat vetëm në gostivar. Shumit e shkeljeve kishin të bënin me mos respektimin e shenjave në trafik për përfarsin e kalimit. Për të gjithë shkelësit janë përgatitur para shtresat e para para me lichë dhe do të përbalen me gjoba në të hola që varjojnë nga 25 deri më 250 euro në kundër vlerë të denarit njoftojnë nga policia, nga ku dhe kësojnë se gjatë këti kontroli janë sankcionuar edhe 5 mbëdhjet loje të shkeljeve të trafikot. Sektori punve të brendshme të tofë ka përsëritur apelin që drejtuesit automjetjeve të respektojnë plotësisht të gjitha regullat e trafikut dhe të lëvizjes me kushtet e rrugës. Kjo sidomos për faktin që temperaturat e ulta gjatë orëve të mbrëmjes dhe orëve të hershme të mëngjesit shkaktojnë ngrica që i bëjnë rrugët të rrezikshme dhe njëkohësisht të rrezikshme për të gjithë pjesëmarrësit. Gjithashtu apeloj që shoferët të mbajnë me vete pajisjet e detyrueshme dimrore, por edhe të kontrollojnë rregullshmërinë teknike të automjeteve të tyre para çdo rrugëtimi.